Për të folur për shëndetësinë i ftuar në studio është ministri i shëndetësisë Imet Ramani. Zoti Ramani, mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. E nisim bisedën fillimisht me projektin që po pritet apo që po premtohet të realizohet nga qeveria Urdhrit të Maltës për një spital rajonal në Ferizaj. Çfarë projekti është ky, zoti ministër? Po, rajoni i Ferizajit është një nga rajonet i cili ka nevojë për një spital të përgjithshëm, sepse infrastruktura shëndetësore në komunën e Ferizajit dhe në fshatrat që mbulon është e mangët dhe aty nuk mund të ofrojnë gjitha shërbimet shëndetësore pa për mbushjen e kapaciteteve infrastrukturore. Natyrisht që edhe ky delegacion i Maltës është një nga partnerët tanë potencial që do të mund të realizonte një projekt të tillë madhor për këtë region dhe për infrastrukturën shëndetësore në Kosovë. Mirë po, unë fatkesisht sot s'kam pas për shkak të agjendës mundësi të takoj dhe konkretisht të bisedojmë. Është një projekt dikon 20 milionsh dhe mua më ka gëzuar fakti që kryetari i Ferizajit ka marrë gjitha masat e alokimit, respektivisht të ndarjes së hapësirave për spitalin rajonal të Ferizajit dhe ne do të gjejmë mundësitë që me partner do të realizojmë kohë të shkurtër. Por ende nuk ka marrëveshje konkrete. Ende nuk ka marrëveshje. Shprehet gatishmëri, por nuk ka marrëveshje konkrete. Nuk ka marrëveshje konkrete, por angazhimet janë intensive. Po, zoti ministër, ndalemi tani në problemet esenciale të shëndetësisë me pakënaqësitë e mantelbardhëve që janë theksuar disa herë përmes protestave për rritjen e pagave 25% dhe zbatimin e kontratës kolektive. Janë shuar këto pakënaqësi, u tha një herë se është arritur një lloj marrëveshje gentlemane lidhur me këto probleme. Po, është arritur një marrëveshje fatkesisht mas grevës, një ditë që ke. Mirë po, ne me sindikatën kemi biseduar në vazhdimsi për të kalimin e kësaj situate, sepse sot për sot qeveria Kosovës nuk është në gjendje të siguroj mjetet për ngritjen e pagave 25%, mirë po, pjesë diskutabile të kontratës kolektive të cilat tentohet të përmbushen në tërsi, janë teme bisedave të grupeve biseduese mes të sindikatës dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Këto bisedime po vazhdojnë në baza të rregullta dhe ne jemi afër arritjes së një marrëveshje të re, që aty ku nuk ka implikime buxhetore të caktohen afatet dhe format e motivimit punëtorëve shëndetësor, ndërsa aty ku ka implikime buxhetore të gjenden edhe mjetet shtesë. Besoj që është i kalu. Implikim buxhetor është ngritja e pagës prej 25%, domosdoshmërisht dhe pikërisht është arsyeja e mungesës së buxhetit që për pagat është një marrëveshje që këtë shtyhet dhe të kemi të vazhdojmë bisedime dhe në momentin e parë që do të hapet si mundësi, atëherë do të shqyrtohet dhe mundësia ngritjes paga. Mirë, po kemi ne edhe përvojën që do të plotësohet shumë shpejt, do të përmbushet edhe kemi grupet e rrezikut që do të stimulohen ose motivohen në forma tjera. Kush janë grupet e rrezikut që do të stimulohen? Do të përcaktohen me një udhëzim veçantë administrativ, po grupet e rrezikut me rrezikshmëri dhe ndërlikueshmëri në punë janë grupet që punojnë në sallë operative, grupet që kanozen nga infeksionin, grupet që rrezikohen nga rrezatimi, emergjencat e të tjera. Po, do të ketë paga shtesë për ta? Do të ketë, për fillim do të ketë forma tjera të stimulimit, mandej ato do të rregullohen me çështjet e pagesës. Zoti ministër, si e gjetë digasterin e shëndetësisë? Është një resort që ju po udhëheshni për herë të parë. Çfarë objektiva i keni vënë vetës për të rregulluar këtë sektor i cili vazhdimisht është kritikuar për parregullsi të mëdha, për korrupsion, për keq menaxhim? Është shëndetësia sot është në një fazë shumë të rëndësishme zhvillimit dhe të konsolidimit si sistem shëndetësor. Është në një fazë kur janë arritur shumë suksese, por edhe është para sfidave të mëdha. Natyrisht që gjithkush e pranon dhe e din që shëndetësia ka probleme të shumta dhe ne jemi të interesuar që ato probleme të zvoglojmë në masën e mundshme. Natyrisht që kemi një program qeverisës përpara të detalizuar sa i përket shëndetësisë. Për herë të parë shëndetësia nga qeveria e Kosovës trajtohet si prioritet dhe ne do të punojmë që të arrijmë objektivat brenda mandatit. Objektivat kryesore bazohen në strategjinë sektoriale të shëndetësisë për vitet në vijim dhe objektivat kryesore janë zhvillimi dhe instalimi një sistemi të sigur shëndetësor për mes fondit të sigurimeve shëndetësore. Pikrish, këtë po e kërkojnë që sa vite qytetarët dhe janë në pritje të një fondit të sigurimeve shëndetësore, deri ku kanë arritur punët në themelimin e këti fondi? Ne jemi në fa... është një projekt jetik për shëndetësinë, po, është fakt që është një nga objektivat kryesor, thash, që nuk arritat të thëmë të tjeret,
dhe jemi në fazën e konsolidimit të gjitha, të gjithë bazës legislative dhe të gjithë elementeve që na duhen për me fillu një sistem, një fond stabil të sigurime shëndetësore. E kemi një agjension financimi shëndetësore që është në konsolidim me SIPR, kemi arrit që ta miratojmë regulorin për agjensionin, pritet rekrutimi stafit dhe krijimi gjitha veglave nevojshme për fillimin e grumbullimit të premiumeve. Unë nuk dua të targetoj data, por them që viti 2015, viti kyç i krijimit të gjitha parakushte për fillimin e sigurimeve shëndetësore në fillim të vitit tashëm. Pse u zvarrit kjo çështje kaq shumë? Ka pas zëra se zvarritja është e qëllimshme për shkak se fondi sigurimeve shëndetësore do t'i ndalte rrugën manipulimeve, korrupsionit, keqpërdorimeve të shumta që kanë ndodhur në sistemin shëndetësor. Mund të qëndroj diçka e tillë? Nuk e di shkaqet e sakta të zvarritjes, por vetëm unë kur kam marrë në Ministrinë e Shëndetësisë kam gjetë këtë fazë të krijimit të fondit sigurimi shëndetësore në fillim dhe them që ende ka punë për të bërë derisa të themi që kemi sigurimi shëndetësore. Konsolidimi i fondit sigurimi shëndetësore natyrisht që do të disiplinojë edhe sistemin shëndetësor, mirë po nuk është njëri nga faktorët që do ta stabilizon. Nuk është faktori i vetëm që do ta stabilizon, është faktor kyç, por nuk është i vetmi. Po kush është tjetri kemi, faktor? Kemi edhe një punë shumë të madhe për ta bërë derisa të vimë të sigurimit e mirëfillta shëndetësore, që është një ngritje një sistemi të integruar të informimit shëndetësor që don punë shumë, dhe ai sistem do të jetë unik në rajon dhe do të jetë sistem shumë i mirë. Nëse këtë arrim ta bëjmë në vitet në vijim, atëherë ne do të kemi një shëndetësi moderne, të bazuara në fakte dhe do të kemi një planifikim shumë më të mirë edhe të resurseve njerëzore, edhe të harxhimit banave dhe të materialit harxhues dhe do të kemi shumë më shumë shërbime cilësore. Po, shërbime cilësore dhe sa do të jetë mundur që sistemi ynë shëndetësor të ofrojë të gjitha shërbimet, të gjitha trajtimet edhe për sëmundjet më të rënda këtu dhe qytetarët e Kosovës mos kenë më nevojë të kërkojnë forma apo dy herë tjera për shëndetin e tyre. Çfarë jeni duke bërë në këtë drejtim që qytetarët të trajtohen në vend, sidomos sëmundjet specifike? Ne jemi duke punuar shumë që përpos ngritjes infrastrukturës, të bëjmë edhe ngritjen e kapaciteteve të shërbime deficitare. Në këtë drejtim mund t'ju themi që jemi shumë afër të funksionalizimit ose të përfundimit të gjitha konsultimeve dhe angazhimit të ngritjes një kardiokirurgjie funksionale në Kosovë, krahas shërbimeve tjera që po mundohemi të funksionalizojmë dhe të sistemojmë. Megjithatë, Kosova me kapacitetet që ka nuk pretendojmë se do të mbulojnë gjitha shërbimet shëndetësore. Ne do të mundohemi që sa më pak kosovarët të kenë nevojë për trajtim jashtë institucioneve shëndetësore, qoftë private, qoftë publike kosovare, por mrena mundësive aty ku ka mundësinë po punojmë intenzivisht që të plotësohen këto mungesa. Një prej tyre është edhe ngritja e një sistem, një shërbimi të kardiokirurgjisë. Po keni themeluar apo sot sa pam përmes portaleve keni filluar punën e Këshillit Nacional për Sistemin e Informimit Shëndetësor. Çfarë paraqet ky këshill dhe sa është i rëndësishëm për sistemin shëndetësor të vendit? Për sistemin shëndetësor është vital ky sistem informimi shëndetësor. Sistemi informimi shëndetësor elektronik, sepse ne kemi pas një sistem të informimit shëndetësor që ka qenë i formës të vjetër dhe i cili nuk ka mund të ofron informata të sakta për atë çka po ndodh në sistemin shëndetësor. Mirë, po nëse ne arrim ta funksionalizojmë, ta fusim në përdorim një sistem elektronik të mirëfill, të integruar sistem shëndetësor, atëherë ne do të jemi në hapa shumë të sigurt drejt një mjekësie moderne. Mjekësi moderne, kur do ta kemi, a është e largët kjo mjekësi për kosovare, duke pas parasysh gjendjen aktuale të saj? Potenciali profesional në mjekësinë kosovare nuk mungon, ka shumë gjëra të mira, dhe shumë herë gjendja e vështirë dhe e rëndë në shëndetësinë kosovare mund t'ju them se është vetëm percepcion, sepse të këqijat po përmenen më shumë se sa të mirat. Unë do të mundohem që këqijat janë ato që godasin dhe për atë arsye edhe përmendën. Di që specifikat në shëndetësi janë të dhimbshme dhe njeriu do të zgjidhet brenda ditës kur ka problemi shëndetësor. Mirë, po ne do të punojmë që tërë potenciali profesional që ekziston në Kosovë të dalë në sipërfaqe, të jepet mundësia të punoj, duke shfrytzu edhe partneritetin publiko-privat që mundësohet me ligj, dhe kosovarët të marrin shërbime shëndetësore, t'ju kthehet besimi te shëndetësia kosovare, dhe në fund fundit mos ta te kalojmë këtë situatë kur edhe punë, edhe ata që marrin shërbime shëndetësore dhe ata që ofrojnë shërbime shëndetësore nuk janë të kënaqur. Të shpresojmë.
Faleminderit, ministër, që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim dhe për të parë në drejtimin e postit ministrit. Faleminderit.